Сот, тут означает тема Курбани Ритуаль. Притецилис, тут уж все нерзы, по нерзорным натуре, ну, море не питейте нерзор. Пор, токсо, дебота, по нерзы, ну, кыш бол, пор тиешь, да не ты ток. Бол на реале, сот уж на Ритуале. Реалитеты визуально грандасай, а что че аттрактив, за че не, kryojmë identitetin të shumë ta, e të ndryshme, në ato i bëjmë të atarë në shpirtin tonë, vetëm për vetëm që të identifikohemi me njëri dhe tjetë. Mirë po, sa reale janë identitetin të individuar? Shumë, pak, apo as pak? Ne kryojmë atë që ne të shirojmë. Një person, një fizik, me parametra dhe preferenca si pas dëshirave tona të erta. E kjo ndodhë. Ma si shpesht në përjetën social. Të erta, sepse statistikat e universitetet dhe botërore regojnë se teknologjia dhe interneti nuk shpizohen për qëllime pozitive. Por, për kundra se, si arma më e përsosur kundër naturës njërzore. Teknologjia është mikroskopi i cili në mundëson të shohim universin e papun, kur i të tima dhe shtohen. Për këtë, shumica në do së është një gjë e mirë. Mirë po jo, as pak nuk është e mirë. Dhe të jeni të bindur, të jeni të bindur, sepse edhe kjo është një maritet e vizionorit teknologjisë. Për në qmos, që mos ta njohim në vetëm. Nga bëna që atraktive botën e jashtëme, sa ne haroj se me qenje që gravitore. Kështu, duke anashkaluar e efektin konkret, të qenë si sonë. Dhe të anatomia e një për në vetëm. Që rrako është, të besorë të di, dhe të shumë atë është të di. Një mikrofon, nuk është një gojë, dhe gjuhëset nuk mund t'i enveshë, dhe një kamerë nuk mund t'i zëmërcësh sytë. Pra, ne kemi haruar t'i veshën gjërat si shduhet, dhe t'i vendosim ati ku duhet. Kemi haruar qka është primare dhe qka është sekundare. Në përshkak të mundjesë të kontrolës të vedlejtës, të fjallëve dhe ndjenja, njerëzën i friksojnë reales dhe palafakimin të tërë. Askush nuk e dëshëm bindjen, vojtjen, mirë po të gjithë të duan realje. Ato ala, përse duhet të pëtesim që të jetojnë? Njëra më të pyjtjet më të mëlla, të cila vendet të ndori i parashkoj, pa i përjashkoj vendet e tjera të blodit, po mëse. Ba, ato tjetër religioni dhe të ardhën dinamike mes njerëzve? Për këtë, supozohet se jo, për arsye se teknologjia do të tjeshtësoj atë shumë probleme teknologjike dhe si pasoj, njerëzit duke mos lexuar dhe mos patur kontakt me të, do ta kenë shumë të vështirë ta kuptojnë atë. Ndërsa, do ta kenë shumë të lehtë ta kuptojnë strukturën dhe funksionimin e një roboti hibrid. Kështu, njerëzimi do të mundohet ta jetësoj teknologjinë dhe jeta do të vdesë ka mos prezenca e besimit. Në një farë mënyre, në ndim të vërtetë. Por egoja, nuk në lënë të pranoj. Në ndim kur punoj, kur vrapoj, kur bisedoj, ma djelë kur bim në qohë. E kuptojnë qohë, se mi sklevër të aso jetë pa jetë. E vërtetë është se, ju duhet të tësështë të mendoni. Të shishë një besim të bolin, por me mendje, në zemë. Këto janë situaj të vërtetë. Ta shpërdzoj prezencëve njëri tjetërit, të ngobim me dashuri ka të gjitha të që njëmi e nuk i njëmi. Sepse, e nesër nga më të jetë shumë bonë, mos të ndisë një kohë të pjesëmi. Koha, kletëve, mozaiku pëtëror përbëdhet nga piktura tona, andaj, të piktëror ma përsa më të piktura i një ka shumë teknikë, një po, para dhe shpirë, dhe kur nuk do të ishte ka qëtë pa ju të gjithë.